pasaj kanë vendosur që të futen në rrugë dytësore dhe kanë shkuar fillimisht në zonën e fushprezës, pasaj në një rrugë tjetër e cila nuk përdoret, nuk është aksi i zakonshëm, kanë shkuar në zonën e Likmetit. Aty pasi kanë djegur automjetin, kanë përdorur një aks tjetër ku dyshohet se i ka pritur një tjetër automjet, edhe janë drejtuar drejt autostradës Milot Fushkruj. Pra ky është destinacioni i fundit që dihet për to. Ajo që farë për shtype në gjithë të histori është fakti se nuk ka patur kontrole policie për gjatë gjithë këti itinerari. Automjeti djegur i autorëve është gjetur vetëm sot në orën 9 të mëngjesit pas telefonatave të qytetarëve. Kanë qenë qytetarët banorë të zonës ato që kanë parë mjetin duke u djegur. Dhe pasi kanë djegur mjetin, mjeti ka rezultuar që është vjedhur në Durrës rreth 2 vite më parë. Targat i ka patur targa huaje të cilat gjithashtu janë të vjedhura. Në mjet janë gjetur 3 kalashnikov që janë përdorur për finalizimin e kësaj ngjarje të kriminale, ndërkohë që grupi hetimor ka punuar për mbledhjen e provave, po për shkak të zjarrit është shumë e vështirë që gjenden prova që mund t'i lidhin autorët me këtë masakër. Për hir të vërtetës nuk është e qartë nëse kemi të bëjmë me një mesazh për familjen Murati apo ka qenë një tentativë për të vrarë qovë gjagjan e ti ose djalin e gjagjan e ti, cili gjithashtu mësohet se ndodhe në lokal në momentin kur ka ndodhur sulmi. Ka indice ose ka dyshime spaku që brënda lokalit të ke qenë edhe i vlaj i Fatjon Muratit, por kjo ende nuk është konfirmuar as nga spitali traumës, por as nga policia shtetit, dhe ka dyshime që mund tjetë plagosur në dorë. Gjagja i ti ka marrë 2 plumba në shpatull, aktualisht është jashtë rrezikut për jetën, ashtu si kurse edhe personat e tjerë që ndodhen të plagosur, që duhet theksojmë të gjithë, kanë qenë klientë të rastishëm në lokal. Pak ditë më parë, në kuadër të operacionit Fiat, në zonën pranë lokalit janë hequr disa kamera sigurie që ishin vendosur nga pjesëtarë të familjes Murati, dhe me sa duket, atentatorët kanë patur informacion shumë të mirë për persona që ndodheshin në lokal dhe janë afruar për të kryer misionin e tyre. Nga raportime që ka rezulton të jetë një zonë problematike, madje banorët e zonës sot teksa janë shprehur për mediat kanë